Thotë zhvendosemi live, është zëvendës kryeministrja Belinda Balluku që inspekton punimet për ndërtimin e hekurudhës Tiranë-Durrës. Ndjekim live. Punimeve të hekurudhës Tiranë-Durrës. Një nga projektet më të rëndësishme të Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë, një projekt i nisur prej kohësh me një vonesë konsiderueshme për sa i përkiste pjesës së aprovimit financimit, megjithatë të gjitha këto janë kapërcyer dhe sot kemi një kantier me ecuri të kënaqshme. Kemi 70% e volumit të punëve të kryera, në ndërkohë që 90% e volumit të veprave të artit të përfunduar. Dhe çka është më e rëndësishme argys që duhet të thënë, hekurudha është një nga mjetet e transportit alternativ, një nga mjetet e transportit miqësore me ambientin, por edhe me financat e qytetarit, dhe një nga mjetet e transportit që vetë bashkimi europian incentivon dhe shtyn përpara për realizimet e tyre. Shqipëria prej kohësh ka nisur një strategji në zhvillimin e rrjetit hekurudhor. Ky është projekti i parë që ne tashmë pezipresim që ta dorëzojmë, por ndërkohë do ishte mirë që të kishim një bisedë inxhinier edhe me ty Argjus se si po ecën procesi dhe kush janë pikat e dobta dhe të forta të këtij projekti. Pra, kemi katër seksione të këtij projekti, i cili fillon nga Durrësi deri në Shkozet, Shkozet deri në Vor, Tiranë dhe pjesa e katërt është nga Kashari i Rinës. Që kjo është rësia e këtij projekti që ne lidhim me aeroportin e Rinasit me Tiranën dhe me Durrësin. Tu ndodhemi në kilometrin 3750, jemi mes dy veprave të artit ekzistuese, tuneli dhe veprën e artit urës lumit të Durrës, i cili u bën nga e para. Vlen për të përmendur që të gjithë urat në projektin e parë kanë qenë rikonstruksion në pjesën bistrukturore. Sot ato janë të implementuara nga fillimi deri në fund, krejtësisht të reja. Nga 9 tura që ka projekti, 8 janë bërë dhe njëra është në punë e sipër, që është ura e Erzenit, ura më e madhe. Vazhdojmë me seksionin 4. Të cilën do ta shikojmë apo është distancë? Pra kemi urën, është ura e lumit Durrës që është këtu, po është totalisht e re. Pra e kemi nisur rikonstruksion, po është totalisht e re apo jo? Totalisht e re. Po për shkak të normave të reja të projektimit për tërmetin, 2019 na kushtoi domethënë që gjithë veprat e artit të ndryshonin sipas llogaritjeve të reja në sizmik. Flasim për dy ura të cilët janë duke mbaruar, ura e lumit Lanë dhe ura e lumit Tiranë në seksionin 4, 10 tombino të cilët janë proces pune, dhe vetëm trase që nuk është bërë për shkak të veprave të artit është ajo nga Kashari deri në Rinas. Pra, themi që Durrës-Tiranë është 90% e mbaruar. E përfunduar. Vlen po pra për të përmendur pjesa që nga studimi dhe projektimi që është bërë në fillim ka rezultuar që gjithë nën shtresa e kurudhore ka qenë e kompromentuar nga pjesa e poshtme e gjeologjisë. Atëherë është zhvendosur i gjithë trakti. Është ndërtuar nga fillimi. Është përforcuar themeli me çimentim dhe është bërë gjithçka e re. Këtu jemi në kuotën e superstrukturës, ku kemi shinat shtruara, traversat shtruara dhe balastin, që është çaku i kurudhor, që është bazalt, shkalla më e lartë e këtij forcisë. Dhe praktikisht po të shohim si do jetë struktura mbas hardjes së tamping machine. Pra tamping machine është procesi i çentrimit të strukturës. Shumë veta shohim që ka një ondulacion, po themi, në pjesën e kurudhës, por ajo e drejta dhe kuota vjen mbas procesit tamping machine që vjen në fillim korrikut të këtij viti. Këtu jemi ke tuneli. Tuneli është revizionuar dhe supervizuar nga supervizori dhe kontraktori. Nga ana strukturore është i qëndrueshëm dhe për shumë vite të tjera. I vetmi problem që është me drenazhimin e ujrave dhe me filtrimin e ujrave. Flasim që do bëhet gjeomembrana, gjeotekstili, drenazhimi, gjeogridi, po themi për pastrimi nga e para deri në fundit të tunelit. Parashikohet hidrizimi i plotit gjithë sipërfaqes së tunelit. Ana strukturale.